Nga 2000 banor të parashikuar për të vaksinuar në një sen administrative Lazarat, vetëm 100 prej tyre janë vaksinuar, ndërko prej të cilve ka nga ata që nuk kanë pranuar të vazhdojnë dozën e dytë të vaksinës. Ne kemi kërkuar informacion pranë qendrës shëndetësore të njësisë administrative Lazarat, por kanë refuzuar të prononcohen. Banorët e Lazaratit e kanë refuzuar në masë vaksinimin anti-Covid. Kjo faktohet nga shifrat e përpunuara nga DSHP, ku në 2000 persona të planifikuar për të vaksinuar, vetëm 100 prej tyre kanë marrë dozën e parë të vaksinës, midis të cilve ka edhe nga ata që kanë refuzuar dozën e dytë të saj. Frika nga efektet anësore apo mungesa informacionit janë shkaqet kryesore që banorët ngurojnë në marrjen e vaksinës. Ata shprehen se nuk do ta marrin vaksinën, edhe pse shumë prej tyre kanë kaluar Covid. Frika nga vaksina është më e madhe se frika nga vet Covidi. E kalova atë edhe kam bërë me kurrë në shtëpi, jam gjan fare. Nuk do që ta bësh vaksinën. Absolutisht, as më intereson. Skepër. E? Skepër. E kush ka frikë? Vetëm ai ka frikë. Nga Zoti. Jo, asë kam bërë. Do ta bësh? Nuk kam frikë. Pse? Trëme. Ka efekt? U di është këta. Nuk e di. Nuk do që ta bësh. E kalove korona? E kalova. Kam kaluar, e. Shumë rënë e kalova. Edhe tani jemi? Tani jam mirë, shukur Zotit. Poja, s'ke frikë që kalove? Jo, s'kam frikë, fare, atë e di vetëm ai. Nuk e di as vaksina, as një tjetër, e di vetëm Zotit. Nuk e kam bërë, nuk e bëj. Po pse? Se trëmim. Ke frikë? Kam frikë. Ndërsa pasiguria të banorët për marrjen e vaksinës mbetet një fenomen i përsëritur dhe që ndodh gjerësisht për shkak të mungesës së informacionit dhe cilësisë së vaksinave të mbërritura deri tani në vendin tonë, ku shumë prej tyre janë të pa certifikuara.